Mes konkursit Fresh Voice për zgjedhjen e krerëve të forumit të rinor socialist në rrethe dhe aktualitetit politik, që sot ndodhet në një situatë të tensionuar për shkak të reformës në drejtësi, Elisa Spiropali, sekretare për rinim pranë Partisë Socialiste, tek të rinë sheh potencialin e një rifreskimi të politikës shqiptare. Është një proces që na ka surprizuar dhe neve për nga sasia dhe cilësia e aplikantëve dhe mbresat që këta të rinë na kanë lënë janë shumë të forta, sepse janë të rinë të shkolluar, të rinë me një motivim të madh për të marrë pjesë në jetën publike të vendit dhe të rinë me një cilësi të padiskutuar. Edhe me tiparet karakterit, fakt që janë impresionuese dhe po shpresojmë që nga ky proces të dalin kandidatët më të mirë për kryetar të Forumit Rinisë Euro-Socialiste të Shqipërisë. Kjo formulë që ne kemi ndjekur me një juri i thyen skemat e deri sot me përfshirjes të rinëve në politikë dhe e hap lojën për të gjithë të rinë që kanë aspirata, që kanë talentin dhe kanë dëshirën, vullnetin për të përfshirë politikë. Duke dalluar diferencat mes brezave në politikën shqiptare, Socialistja Spiropali, njëkohësisht edhe zëdhënëse e kryesisë së kësaj force politike, u ndal edhe tek reforma në drejtësi. Ajo paralajmëron këdo që kërkon të minoj rrugën drejt reformës të ndërtuar me ndihmën e ndërkombëtarëve. Ne jemi të bindur, e konfirmoi edhe kryeministri dje, që reforma do kaloj. Nuk kemi një përplasje majorancë opozit, nuk kemi një luftë simetrike, kemi një përpjekje të sinqertë dhe të vazhdueshme të Partisë Socialiste, të kryeministrit, të ambasadorit amerikan, të ambasadores Bashkimit Evropian dhe të gjitha forcave në vend që synojnë integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Fatkeqësisht kemi një opozitë e cila i është kundërvend kësaj reforme në formën më bajate të mundshme, kush i kundërvihet kësaj sinergjie që është krijuar mes Shqipërisë dhe faktorit ndërkombëtar do ta pësoj në gjitha kuptimet politikisht po dhe moralisht përpara qytetarëve. Ish kryetaria e Forumit Rinor Socialist Shqiptar përforcon bindjen e artikuluar nga kryeministri Edi Rama se reforma në drejtësi do të kalojë.